Rrat në do vazhdojmë punë tonë. Shqipo, duke qenë se unë kam qenë për një periudhë të shkurtër edhe drejtu si Inspektoratit Ndërtimor Kombëtar, unë do thoja që në një anë duhet jemi të qartë që ku ka ndërtime pa leje, ku ka ndërtime jashtë lejeve, pa dyshim që duhet zbatuar ligjin që ato objekte janë të ndërtuara pa leje edhe duhet të shëmbur. Unë nuk e shikoj këtu problemin personalisht. Unë e shikoj problemin sepse dhe që është problemi jo vetëm në këtë rast, por problemi në Shqipëri me klasën politike dhe shtetin policor dhe jo ligjor që u përmend nga kolegu më parë. Në një vend ku ligji nuk zbatohet në mënyrë të njëtrajtshme, po dikush zgjidhet në mënyrë të qëllimshme për shkaqe, për motive të tjera, për të goditur kur ka edhe në Tiranë ka objekte pallate të ndërtuara pa leje ose pallate që janë ndërtuar deri gjithë karabinaja pa leje dhe pastaj është dhënë leje ndërtimit. Domthonë për para që sa ne kemi një shtet i cili zgjedh në mënyrë selektive ku të prishë dhe ku mos të prishë, kjo tregon që motivi i shtetit nuk është zbatimi i ligjit. Motivi i shtetit nuk është për treguar qytetarëve që kush e shkel ligjin do dënohet. Motivi i shtetit është që unë jam i fortë dhe unë do dënoj këtë ndoj kokraqefit. Domthonë për mendimin tim ky është rasti. Fakti që televizioni që situash është i lidhur, jo i lidhur, por që ka të njëjtën pronësi me pronën në fjalë, ka mbajtë qëndrim le të themi relativisht pro opozitës në zgjedhjet e fundit, e bën një tabel qitje nga qeveria, dhe kjo është shqetësuese, pikërisht edhe raporti Dashit në thelb këtë prekte, sepse edhe raporti Dashit nuk merret me faktin cili është statusi ligjor i objektit, është si është ndërtuar, duhet prishur apo s'duhet prishur. Këto janë element gjyqësor, siç thënë avokati, duhen trajtuar me procedurat që ka ligji. Kështu që për mendimin tim, kjo është qartazi një presion dhe një mesazh që kryeministri i vendit specifikisht, pavarësisht se këtu duket sikur zbatohet ligji, në fakt mesazhi është shumë i personalizuar. Kryeministri i vendit është duke i thënë një pjesë të elitës biznesit dhe të medias që nëse unë nuk jam i kënaqur me ju, ju do prisni çdo lloj ndëshkimi nga unë dhe s'keni çfarë të bëni sepse unë kontrolloj çdo gjë. Kjo në vetvete është mund të thosh horror, është shumë shqetësuese për shoqërinë. Mund ta shprehim gjithë në mënyra të ndryshme se secili e shpreh në mënyrën e vet. Dhe mendoj që gjykatësi, domethënë avokati duhet ta ndjekë çështjen me kallëzimet penale dhe me procedurë ligjore. Votuesve u takon që me vot të ndëshkojnë këtë lloj sjellje, kuptohet në një kontekst komplet edhe më të komplikuar politik, po që në fund të ditës këto gjëra, sado që të përpiqet një avokat në një rast specifik, këto gjëra zgjidhen vetëm me votën e qytetarëve, nuk zgjidhen teknikisht. Nëse akti është një presion ndaj gjithë elitës biznesit, siç e thatë ju, ndaj vetë kompanisë, a është represion? Po, shiko, padyshim siç u thash edhe më parë, këtu kemi janë disa faza, janë prishur disa objekte më parë. Unë tani t'ju them të drejtën, nuk i di detaje teknike, kam dëgjuar që ato objekte që janë shëmbur me dinamit kanë qenë pa leje. Kurse objekti në fjalë për cilën bëhet fjalë ka pas një leje paraprake, por nuk është zbatuar procedura e ndjekjes. Mirë, dhe ai ka qenë me leje edhe po mund të qenë leje, se nuk e di ditë teknikisht. Po shikoj. E kemi avokatin mund të asojë, po dhe ato kompania pretendon që ato janë me leje. Ajo që unë di sigurt është kjo. Unë e di të sigurt që në Tiranë është përmendur edhe nga një deputet i PD-s në parlament, ka objekte gradacela të ndërtuara, të cilët kanë 3-4 kate jashtë lejes. Ka objekte të tjera të cilat unë i di në zonën afër stadiumit Gjimal Stafa, që janë ndërtuar komplet pa leje, gjithë karabinaja, 9 kate, 10 kate, dhe mbas është ndërtuar karabinaja është nxjerr leje ndërtimit. Domthonë, pse në një rast u zbato ka ligjit, në një rastin tjetër nuk zbatohet, sepse një person është afër kryeministit dhe tjetri ka dalë kundër kryeministit dhe ka mbështet opozitën. Domthonë, kjo për mendimin tim është më shqetësuese se sa faktin vetvete që po prishet një objekt apo nuk po prishet një objekt. Pa dyshim për pronarin fjalë është e dhimbshme sepse është goxha vlerë financiare që dëmtohet dhe shkatrohet. Por për mua si qytetar, për te këtij fakti, është fakti që unë kam një shtet dhe një kryeministër që zbaton ligjin kur zgjedh vetë ta zbatoj dhe kur ke kam miq dhe kolegët e vet apo shokët me të cilën ndan pazare, nuk e zbaton ligjin dhe i lejon, i jep dhe mundësi ligjore për ta kaluar atë situatë shkelje që kanë bërë. E kuptoj. Kjo është për mendimin tim problemi dhe thënë. Sabani? Çështet kryesore do tham, po unë dua të shtoj një element tjetër që kjo gjë i ndodh dhe qytetarëve të zakonshëm. Pra këtu ne